Cilësitë e Ramazanit. Mirësitë e Ramazanit. Oj gru, djalin di që ka shku në punë, ama nusja ku është bre. Nusja ka pas me shku në kontroll te doktori. Po kshi kshi, 11 sate e ala kërkon s'është. Ani 11? Po. Po, kshi, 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 kshi. Po vete bre ku është? Që që vete. Pa se më shkoj në shtet tjetër, e të hinë të vesë edhe qatë gajle t'ja bëj, oke, ku ke vjen? Po pe di be gru se vjen, po, po me havale bre, që na bre. Hajde, hajde, mos më ban të midërës, e ka burrin e vet, t'ja bëj aj gajlen. Po ne e dim që e ka burrin, po djalin punë bre gru bre, herë dhe Ramazane. E hajtë, more, se së të majtë e Ramazan t'ja bëj gajlen. Nesë unë pe thirri, nal... Ai pana qëto syzat, po, po, që i pana syzat. Ha, po të cingron. Alo, alo, oj bi. Ku je bre? Aha, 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 mirë, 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 po. Baba na pleq u banë merak edhe plaka u bo merake. E po, nga babës. Mos gabo mu ngut me hec shpejt. Kadal, kadal, kur të mrrish? E, qashtu, hajde, hajde, ditën e mirë, ditën e mirë. Që po vjen edhe pak. Po, po, po. Ha, erdh. Erdh kjo eksperiencka. E, që shti kur t'janë se. Baba, u lodhe? A erdhe bija? Po, po, erdha. E nuse? Ana. Shka thanë? Qysh ishte bebja? Hm? Mirë, mirë, thanë veç që duhet me pas pak ma shumë kujdes, mos mu lodh, me nejt pak ma shumë shtrit, qështu. Më shërdhofshin. Shka pa, ma, në kohën tonë se kena dit, as doktori shka, as që këto kontrolla shka është. E kena ba, kena lind, i kena lanë që ati, doktor s'kena shku, në kontroll s'kena shku, kjo juvja tash, se cëllën javë, te kontrolla, te kontrolla. Shka koftë kjo? Gruja, ka kaluja e koha jonë. Që të rëvak tash ti? Mirë e ka baba i nonë. Ej, po mirë e ka baba, se ti të konvenon. E thua ti se në këtë janë veç ti e shtatzone. Pa hajde që shkova në qatë iftar, gati se dita e shkurt, erdh vakti iftarit. Që e shkova në bukën, hec. Po i nonë veç pak. Hec baba shko pushot, jo jo. Të marrë frym pak. Shko baba pushot, që po them, shko baba pushot pak, hec. Mëre, më djali vjen prej pune. Sofra thot, e kur gjë mos me gjithë për iftara? Po i nonë. me kon bre, ti që e don djalin tënd kaq shumë, që tash ish gjella mi shporet atje. Eh, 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 eh. Si thirra qato motrat e mia me ardh sonte për iftar? Plakat, plakat. Kush e thirra ato në iftar? Kërkush. Mirë be grua, të shkon ndër mendje mi thirr motrat e mia, veç tuat. Motrat e tuja janë t'tharta. Që, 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 që. Motrat e mia janë t'amla, si tatli. Bre, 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 bre. E çka kanë të mia të tharta, ha? Po tuat, e çfarë motra ki ti? Mezi pritin me shku në sofër dikun mu me hangër. Të si motra ki ti? Pse nuk thirrin ty ato? Pse? Si vlla si të kanë me thirrë një darkë, ha? Ani o babë, mos ta nin se edhe ato i thirrëm, hiq mos ta nin edhe ashtu krejt po vinë, vaktin e kanë, duhet mi thirrë ashtu kështu bile i thirrëm. Po tama puna me harru, po ato as bajram s'bon me neve, bre, mazallah, mazallah, ja, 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 ja. Hajde, le të thirrin, le të thirrin. As motra jote, as vllau jot, bile as në telefon s'po të thirrin. U çova unë se jo tash copa bone. Po vas mirë i ki ti, shko hec. Ria, edhe pak menën. Aj. Po i mëse, a u lodhe babës pre? Jo, babë, jo. Po, a ka nevojë diçka me ble n'pazar, a jo? Vallaj, babë, jo, tona të mirat janë. Veç, a për një me po vishin tezët për buka, të di bile me bo diçka më shumë. E sa s'është ajo punë? O, s'e lojnë pa ardhë ato, vinë, vinë. Ani, babë, ani. Babë, ti e din që unë s'kam qef edhe mu përzi, po edhe nuk më takon mu, mu përzi, mu bo buke, me thirrë, mos me thirrë, po mirë ish kon bre edhe ajo si vjehërr me ma nimu pak. E di baba e di, po lumja ti për veti, shumë sevapi je tu marrë. O vallai babë, nuk është që pritoj, vallai edhe unë vetë i kisha thirrë, Naj buka, naj iftara, çka do koft, edhe unë i kisha thirrë musafir, po vallai bre s'po muj veç vet. Sabër, sabër babës, po kështu po dal ka xhamia e marr diçka naj sen. Ani baba, ani. Hajt udha e marr. E valla. E bre zot. Alo, oj motër, shka ban, qysh jeni? Mirë be mirë, shyqyr. Valla që në të nejtën, nusja ke në kontroll, mirë i kishin thanën. Po, po, po. Qe, valla, i bona do punë që këto, thash ta bëj një tro jemek, pa e di shka motër. U ka pik nusja, de se de, ja me ju thirr, ja s'ka. Po, po, ti edhe motrën tjetër. Po, moj motër, Po, po ti e di çfarë nuse kam. Nuse ime altan, sajgiqore, shumë i do musafir, tepër i do. Po, po, pa diçka m'u kujtu mu motër. Po, thash t'i thirrmi edhe bijat, edhe po bomi sonte krejt bashk, edhe po e bojmë një neje kështu me u majt men. Po. Uh, motër, shka ke thonë, jo, moj çfarë të ngushtume? Hajde, hajde, jo, hajde mledhnu krejt. Po, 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 nusës i bon qefi, motër. Po, po. U, po, hajde, motër, hajde se shifmi. Hajde, hajde për të mirë. Edhe që kjo u po. Shef, për pak e kem tu koritën. Me ka nëj nonë? Çela telefon e tetës. Tash ta thirri, të vinë. Tha më tha ju, hiq pa na thirrë bile, e kena pas menën e sonte marrë të qëtë. Një me a? Po, bile bile, ju kishin thonë edhe bijave me ardhë. Ah. Ani nona, ani mirë ja kam bo që janë ardhë. Zoti i shpërbleftë që janë ardhë. Kam bo mirë fort, se sevap është në Ramazan me ardhë. Sa ma shumë mysafir, qaq ma mirë është. Paj. A u smune se janë të ardhë, a? Oh. Bëni, s'ke du? Nuk e, s'ke du move? Që vëlloj. Ka të shku, që shje? Gjallë, rahat, mirë, s'jam edhe mirë. Që habe, çka ki, çka, çka e benonja, ka e shanë në pa punë dhe s'jam të mërzit? Mos vet, shpyrti për më dul. Habe? Shpyrti më dul. Tu ngajt, pin sabah, hec anina, shko këni, te poshtë, te nalt. S'e di, nuk e di. Bere, be, çka bëma, çka ki, jo Nazmi, çka të të munu? Po që be, shko paguj agjena, paguj ka. Për kam be, Nazmi? Në fund kurgjo, për djalin e kam, Allah, për djalin e kam, ti e di që unë djalin e kam... Po, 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 paleveshëm që e po të për djalin që... Po. Edhe? Bile, bile... A i smut është ja çka? I smut është, bile, hakata ba, pi mëngjes që të thash parë, shko te nalt, te poshtë, më kthen te prap, paguj aty, bile thash, musha be, thash, t'ja nxjerr një penzion be, një penzion, thash, t'ja nxjerr. Mund, pse s'e ki bo? Ka, qysh, shko, më kthen te prap. Për gjalin të refuzojnë? Për gjalin më refuzojnë. Se ve Nazmi ve të kanë këto, po e kanë be njerën me një telefon beso si punën, o Nazmi. Po është zotin. Po mos më shteve shti të bëj beve, ona ki, ti ti disën për, nështë për telefon, për që se pun jam të tamateve, Nazmi. Po, s'më ka, ka shku me një marrë Ja, be vlla, be dhe, e kam edhe atë të lësum e kam, e ti s'du me i ra në kam për që se sene, më thotë tash, ama, kërëm piqe për ti, shkaj të folëm, Pi këtu është një ma vonë në shkaj, e zateke edhe, edhe i tham paqare e kam e bon, bile. Që unë po t'jap tyje 100 euro po t'jap. Nazmi, në, ne, o Nazmi. Ama ngo t'jap kryma punën. Jo me pit mija ve jap. A be moj ti kry moj punën, kry. O Nazmi. A be moj e kry punën. Ma ve se pit mija ve kështu i dhanë o ti. Veç aman ta kry punën. Veç ta kry punën. Se be me njëherë, me njëherë e shti, shti, se jam, jam të pytë edhe njënë, si, si dana edhe me njëherë kam e thirë. Ka, s'ka shans me të kthy prapë. Më kanë kthy o vëlla. Shko pa unë i tham, o shko në atë, shko në këtë. Edhe pse tash, edhe pse e kam të lësum unë. Nuk e di. Edhe pse e kam të lësum. Unë për ti kam i thonë. Njeri e mosh. S'mundet me më kthy ai. Edhe me dokument. Po unë i shkoj tham, që këtë emër, mbiemër, veç nënshkruje. I palëvizshëm. Nënshkruje dhe soset e muhabet. Hec, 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 hajde. Hajde inshallah. Hajde, hec ti. Hec. E more, e, qysh janë të marrën, hiq pa i thirrë vetë. Alo, gru. Oj, gru. E kryta punën. E kryta. O e kryta. E zateta njonin. E zateta njonin. Ja dhash, oj, gru. Pa e onë dikujna badjava. Ja dhash 100 euro. E kryta, a i thonë, tha nënshkruj. Edhe me qekaq tash e kryta. Qekaq, hajde. Hajde. Ha, Nazmi. O, të sos të ki, o, vlla. Po, be, po, po. Që me njerin jam? Po. O, e kryme është ajo punë. E kryme është e nënshkruj, tha veç pa qarë, është me prit një dhe ditë. Edhe drejtoresha do të më konë këtu me nënshkrujt edhe ajo se pushim mjekësor ish. A be, mos u mërzit be, që bile të të botë fala, që? Unë e kam e thirrë, unë e kam e thirrë, hiç mos u mërzit ti. Hajde, hajde, hajde. O, ku je be Enis? Ku je be Ej, të kisha lypë, s'të kisha gjetë. Çka të bo? Ka dole këto? A je mirë? Që me, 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 jam të marrë pin sabah me do dokument, jam bo, tim nervoz jam bo. Se ve çka bo, çka ki? Po e pruna një kere e pruna. Veç një sekund. Kafe, kafe, po. Do dokumenta i pruna... Çdo është me inshallah me mirë. Ki marrë kërë të mirë, a? Pa i mirë është, keri mirë është, po është puna që me sabah jam bo nervoz, nga janë, nga i dokumentat, paguj ata, paguj këto, po... A, pi jashtë e ki pru, a po? Pi jashtë e ki pru me A ki pagujt ato këtë doganësën? Po që meta këtu të prit rënë, të prit, s'kisha nerva, pasha zotin e dim. S'kisha nerva. E, vlla, ti këto punë që është dush me prit, dush me pas sabër, ti sa ki këtu me pi kafe me mu, be vlla, ti... E kishe kry punën ndoshta. Po jo be Enis, vallaj bilaj s'kam nerva. A t'beso, s'kam nerva se du të mu bo copa unë atë do të mu bo. Le pash zotin. Çka? Ku i ki dokumentat? Që këto një pjesë këtu e kam, pjesën tjetër e kam te kere e kam. A ki pare? Po pa para, regjistruat, pare i kam këtë, veç po pritoj. Si për nësën, ka të së Jo, be vëlla, i kam edhe njakle, te kere i kam pare, i kam pare të s'o problem ajo. Beri, se kam njerin unë. E kam njerin, unë e shkoj t'i kry këto punë ketë. Rri ti këtu pije kafen. Ban bebe. Po pasha zotin, po e kam, unë e kam njerin aty, rri ti pije kafen, unë e... Po i jeni, ma ik një galet madhe, pasha zotin, po. Nëse jeni në gusht për pare, kallzo, a? Unë një herë foli me për pare s'o problemi, puna veç që s'më pres rend. O, vazhdo, pije kafen ti këtu, unë e shkoj tash edhe... Numrin e kim, lemron që ki bo. Do me keni, tani jam të shku unë, pa qarë do se... Ej, Që keri? Mos të bëj problem aty dozë, pa qarë keri me një më po kamera se aty. Rri unë të sot punë. Hajde, ti veç sot është këtë punë. Vazhdo. A kemi pagu çtë kafe pse s'kam. Hajde me për kafe ne. Pi mu i ki kafe se keri jam të çfarë. Hajde. Hajde. E, çka je tu bo vlla? Rahat, mirë. Super, ej, e kam një lutje për një, për një shok tem. Jo për vetje, tin, se për vetje tin si viti rek, po. O, kerin be, pas ka pru një kerr pi jashtë, e pas ka harxhu shumë me, me, me të e pagujt doganën, se nësë për registrim e spitalin. A mujna me ja bo me ratave? Po, po, be, shok be kam shok, po. Bele me 3-4 rata me mujtë me ja bo. Të parën ratë unë ja paguj për vetit. Jo be të parën unë e paguj, di se pa qare do. Të parën ratë unë e bitmijave ja po. Tjerat ma se ne shlehen e mërti ratat. Po, be, po i kam me dokumenta me ketë që, bile mu i me ardhën për, për, për 5 minuta në gati. Ej, shumë sa kur, valla po, shumë faleminderit, Losh. Hajde, vlla, hajde, hajde. Alo. Kam nevojë për takim. Apo? Shumë faleminderit. Më fal që të mora kohë. S'prish punë, urdhno. S'jam mirë. E di, e di. Qysh munësh me ditë që s'jam mirë unë? Nga veprat e tua që i shohim gjithë. Shpirtnisht s'jam mirë. Dikujt në momente e ke detyru shpirtnisht mos ndihet mirë nga të këqijat që ja ke ba. Por ti vuan me muaj e vite. A më beson se as gjumë s'muj me bo rehat. Gjyksja të më kushtu shumë. Edhe buzëqeshjen që e bëj, e bëj fallc para familjes. O, çka po pret? E, s'di as vetë. Po, çka po don? Ndihmë edhe këshilla. Pse s'i ke mbajt ato të babës tand dhe nanës tande që përmenden për familje të mirë, por ti i njëllose edhe ata? E di, e di. Për atë edhe s'jam mirë. Kthehu në fëmijëri. Vetëm me kujtime. Ndryshe s'mundem. Kthehu edhe me vepra. Si për shembull? Kujtoj këshillat e babës dhe nanës dhe veproj në realitet. Nuk është vonë. Nuk të duhet ndihma ime. E kam humb besimin te të gjithë që nuk falen ato gabime. A janë gjallë ata që i mban mend? Sigurisht që po. Shko dhe kërkoja hallallin dhe tregoja hallin që të ngushton në shpirt. A thu do ta pranojnë? Lëre më shumë të flasin sytë dhe zemra jote. Patjetër që do të kuptojnë dhe besojnë. E, Aga Nazmi, Aga Nazmi. Neve se bashkë të më që 2-3 ditë, valla. Si, si shkon? Me thonë mirë, me thonë mirë. Aga Nazmi, të kom lyp nër tokë për mi tokë e pash që edhe telefonin ma ki bo bllok. Du me t'lyp falje, du me t'lyp hallallëk. Një ndër manipulimet ma të randa n'jetën teme çka i kom bo, i kom bo te djali jot. Kom kshir edhe qaty me përfitu me manipulu. Jam n'gjendje mu bo rrogtari jot. Jam n'gjendje me bo çka të thush ti. Veç banma hallall se nuk jam mirë shpirtnisht. Pi rasteve ma të rana që s'o tu m'lanë rahat çdo ditë e çdo natë, rasti i djalit tand është që e kom bo. Të lutna n'Allah Falma e bëma hallall. Une po ta bëj hallall me zemër. Me gjithë zemrën po ta bëj hallall. Po dhe ti më bën hallall. Shumë hallall të kom. Allah shpërbleftë. Amin. Selam alejkum, Aga Nur. Alejkum selam. Shta pak. O Dulla, s'po ke punë sot bre, nisi më do këtë dul pak më herët të dul. A, jo, me sot e kum pas lirë, valla. Prita, pi, qysh je, a je mirë? Elhamdulillah, mirë bre, mirë, shumë mirë, shumë mirë, e. O Dull bre, i bekumi shkoj bre. Ja, ja, ja. E, lumi ai që një nënë. Valla, be, kena majtë Ramazan e kura kanë më nxehtë. E, Shti ma flat. S'mirët me siq. Po, po, po. O Dull bre, djali me nisi, apo mun, ajo. Po e, mirë, mirë. Munohet të ka pas. E, po, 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 po. O Dull, apo mund më bëj darë me qatë rrogë po të jep djali e, bre, ajo. Po e baci Nur, mirë është. Harxhimet në dojnë nuk kam. Kërë nuk kam që me shku diku. Mirë është, ja dalë, mirë është. Si dhe, si, merri që të, fëmive bliju diçka. Merri, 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 merri. Po mos dhe baci Nur se më kushton Merri, kështu. merri, merri, fëmive bliju diçka e. Ke mos e përmen kërkun, ja se nisit jo, a u bo. Ec, Faleminderit, zoti sevap. Ec të e di unë, ec. Amin, amin, amin. A, be gruje, be, a. Po, pa zorin ke pas mu që qarë qerët të, a. Pa ez be po ashtu atë bajnë. Mirë, mirë, mirë e bona një, një, një kombinim të mirë e bona, valla. Me, llogaria më ka dalë ma mirë se me kesh me pas qitë. Po, de? Jo, be, jo, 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 mirë, super. Jo, s'mujmë pak ndoshta vonona se sot bashkë se kam atë punëtorin këtu. E do të më nejtë ma vonë. E shofën i funit jam në qelësin edhe hajde, jemi është, çka du bëjnë. Hajde. Hajde, hajde, hajde qa, hajde, hajde. Baba u lodhe. Që baba? Inshallah Zoti ka boll. Amin, amin, amin. Baba ti kryja ato në alajo se ndëllim ke kryja. Po, bo, po. Dje e pata qatë farë krize, po sot ma mirë. Ja, shyqyr, shyqyr, baba. Po a ke folë për me nisën, a kish pas për nga, jo? Po, bo, para se më ardhë ti fola pak me të në telefon, tha, e kish pas një kompenzim e ma mirë i kish dalë llogaria se me pas shit me kesh. Ah, elhamdulillah, Po, shyqyr, elhamdulillah. E, bre. Inshallah Zoti e udhëzon në rrugë drejt. Më dhimët bre, ai djalë. Gjithë këtë pasuni, bre. E, me bo haram, vetë me bo haram. Qa me bo, bre, babë? Ty be dhe unë e boll pi foli, po, po më doket që hiç s'është tu marrë vesh. Po, ja. E, moj nuse. Që shkoj bekumi. Shka na gjetë neve që agjeru? Bile e shijum knaqësia. Pa atë knaqësi, kur kush se ka si kur na, oj, bija jeme. He. Qashtu është vëllaj, babë. Inshallah veç e udhëzon Zoti, del në rrugë drejt edhe ai. Inshallah, inshallah. Koleg, pa tjetër e kemi, këtë javë kemi dy pika shumë kryesore kemi. Okej. Uh, unë e ty kam e ta lonën këtë reon, ti këtë reon e di shumë ma mirë. O, ka vizbegi. Po, këto shka janë këto me pika tu që këto këtë përcedhe, këto s'kemi nevojë kur gjo me bone. Okej. Kurse unë kam e shku te ky tjetër këto. Mirë po, te ky çka ma kryesore, kjo pika ma kryesore, do të me shku m'ja marrën, i ka do kjera m'ja konfisku. Në rregull, vazhdoj. Ati e kemi pa tjetër. Okej. Ata bile s'është keq sot me shkue. Shkojmë, U kry po. Inshallah me fat. inshallah. Ha be, kryte ti, a? Ko dhe e kryta ndrimin. A s'ke baj për këtë gejlën me këshira? Jo, be vlla, e ta për nesër, jo për sot. Këshiri, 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 libet pak nonën nja kajsha, ti, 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 ven mushteria mi këshirë kere, ti veç veç i selësh ma, so vlla, thuj, kjo, s'u ka përdor, kjo treje e kina qitë, 2025 guma, ta, në gjallnoju pak, këshiri si ta hekmi, ti jap një 20 euro bakshish i ki. Jo, be vlla, ishalla veç ki punë, se, se është problem. Se, ti ke investu këto, vlla, jo une. Unë e kom investu, po, këto pare s'më kanë ra pi qillës, mu unë e kom punu për me, për me investu. S'kom flejtë, no, do, do ma qenë. Hajde, hec, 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 hec. Hec, hajde nesër më së vono. Që nesër që Jo, që isha. që me... Ha. Shko ti ma mirë, unë e pritja atë njerit veret. Po kur s'ka ardhur është ja thave nesër kam ardhur. Po unë e pritja, baba ki bëhet pishman, hajde që vetë thirri unë. Që ti pse ti përmend ato 20 euro në shteti kime kime prit të kime flet. Hec se venaj. Jo, be për nuk është puna e asaj, veç ishalla ki punë me ma, veç se ti ki punë qera për të ta. Jo, kam se më thënë në fakt ama. Me ba me ardh. Po? Ose dikush tjetër se thirrëm, që ti për 5 minuta keni parë jam. E pa unë të pritit të zyrja, a ba? Të zyrja dhe unë e ri, jo vëlla, kështu pastro diçka në kërë. Pastro dikund. E pa një vesh në prapë, e shirë. Një guma në diçka. Hajde. Hajde, vazhdo ndrimin, hajde. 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 Ti cili gjusë kem rri, o babë? Po, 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 s'po, që, që edhe pak për biti kam rri te 27 gjusë. Që be gjallin, që be gjallin, sa lexova pak Kuran e, thash të pëshoj e del ka pazari. Qërova ma të lexu Kuran, të lexu Kuran dhe... Çfarë do bje me i të pasur, me merr me lexo naj libër, me lexo naj libër, o ti. Lexove naj libër, bile, bile, mësove naj sen që e kupton naj sen, për, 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 për trunin tanë. Çka merr vesh arabisht ti? Ty pistikfar, ty pistikfar. Po dhe çka? O bir, njeri me ty e s'po di se çka me bo. Goka. Fol, fol. Goka. Do ta pagujmë zeqatën, o bir, e ardhën ditët, u afrun. Paguje be? Paguje pra ti për vete. Po e di mirë sa pasuninë e kena be unë. Me ime me, me, me matë ashtu në... Katër kereve va paguj doganën me ato pare. O Enes, mos hin gjynah se je tu e tepru. O bir, gjithë këtë pasuni që e kije, ma babës, pastre e pak vete, pak me zeqat është me pastru, o djali jem. O ba, kërkush mu gjithë këtë pasuri që i të thonë që e pas këna une, s'ma ka pru të flejt edhe kur të më ka dalë gjumi si kum pa për mi kriju në parët, po vetë, jam shtrëngu edhe e kum fitu. Kërkush mu të flejt s'mi ka pru. Pa diçka se unë erdha kishe të pushoj, të relaksona, jo, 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 po t'jap një 50 euro, bolli ki, çka po do. O Enes mos e tepro. Mirë e ka nusja. Po e di se sa dukat ka veç nusja. Biznisi jot sa është, o djali. Mua more jepe zeqatin, ngo mu. Mos mu pek veç ishto bab. Shka e të plejz, bot? Ju thashë në t'jap 50 euro, çoj ku dush ti çoj. Ma shumë mos prit mu. O Enes, meno bre çka je tu fol mos u gut, meno. A për dit, s'kam çka menona, bile ti m'njef më mirë se baba em. Ti m'njef më mirë se baba em. Se kim do kësë të marrë vesht, a di që 30 herë të ma përmen pi punës në ku marrë, jam mërdit, ki mu ka pishti. Tut në boll. O bo, bo, le, pja pit mijave, unë e paguj zeqatin. Qështu ja bojmi? Qaj të një 8 euro, që është 2.000 dhomë ti? Qka po thuve, në këtë për qëtër sen erdha këtu. Këtë për qëtër sen erdha, edin me, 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 me gruin, me fol, për një plan që e bona ato arte këne që kum fitu sot mirë, ki me shku ka Greqia në 3-4 ditëve? A një Greqi? Po, valla po. Kë. Qysh bre nis në Greqi Bajrami ngat është? Çfarë tesha lirë? Pa një Bajrami, çfarë tesha lirë kishte? Lej teshat e nis, kena boll elhamdulillah prej Zotit tona të mirat i kena burri jem. Po valla. Pse me shpenzu kot Bajramin ngat me bo naj sevap naj diçka? Ti nejt me babën këtu je bo nuk e di çka me thonë e din se nuk po tham që po hin gjynah se s'jam tu hi hiç gjynah ne. Rre pra qaty, unë budall tu menu për ty. Rre qaty pash zotin hec. Hec qaty. Ja, ja, ky djalë u prap. U prap, oj djalë. Ishalla, hajr ishalla bab, hajr ishalla, ishalla ja, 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 ja. Mirë se erdhët ju të këtujt, a? Po, po, të këtujt. Qysh je ti? Mirë, mirë, mirë që me punë qëtu. Që me punë. Puna, apo shkon na? Pe, hec me hec, ke pas, ke punëtori jashtë t'ju priteve? Jo, s'e pamë ne punëtori. Se zakonisht ne jashtë ma shumë me Rahat mirë? Mirë, be mirë. Shyqyr, shyqyr. Dulla! A po pini diçka be? Jo, jo. Unë agjërushëm jemi nes. Ah. Falnes, falnes. Me hapa jam me për qatë sheqerin ere. Insan halli, insan halli. Bema një Coca-Cola be se, se jam gjitë diçka. Ma për një halal, ja, se... U sot me sa problem. I kuptojni do. Edhe? Çka deshta me të vet unë e ti? Mora vesh që i kishe pru do Shkoda të mira dhe na u deshtën për firmën, nja shtatë na u deshtën, po, shtatë kjera. Kush ju ka, po, a din çka janë, a din çka janë, që vla i dëgonë se të thirën, a din çka janë, veç para 2-3 ditëve, për nja 2 ditë besoj që mrrijnë n'pllac, ama po kibe këto, ki, ki edhe qera kereve, më të mira, ki po, të po, a, për, për firmë si, s'ki faj. Këtë njësoj më konën? Po, që me desh me i marrë nësë tash ato? A muna me bo me faktur me i pagujt apo... A, ja, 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 vlo, te unë, te unë e këshirë. Pe se kum qelë në këtë plas, dhe më thonë, vetëm me kesh punoj. Ej, besove kryn rahat be vlla be, e, e, e jep keshin, e merr, e kryn punën, hec, po, as po. ti gajle, as unë, jo paguj shtetit, atim, jo paguj... Ma i pas be vlla. Ti që tash do me thonën, Pa faktura punon, kjo i bje që s'ki dhe firmë ti, apo? Çka do të be vlla firme, pse shtetit mi dhonën e për shtet me punua? Unë kam familje be dost be, jo be çfarë ti, jo be çfarë ti, be, jo be, tash për një dy ditë mrrinë edhe veni sheh çfarë kjerë janë. Apo, a? Mirë, mirë. Po ti be bac, e din që malli mundet me t'u konfisku, e din? Kush mundet me ma konfisku mallin? Shpirt që këmë thonë ta njëjtën me, me ma konfisku dikush mallin. Mirë e ki, jo, mirë e ki. Kishe kon këtë në rregull, qëtu fjalë çka i thu, qashtu i shkon. Mirë po, tjetër sen o këtu puna. Ne jemi qato që ta konfiskojmë mallin. Ma ka dani be... Koleg, këshyre që këtë mere ta qëna ku du të e marrë. Save, ma veç pa, veç pa, më gonë, mos me, mos me posh shaldajnë, me posh një, posh që këtë Ramazan, be që kena. Hajde, le, Koleg, krye punë, koleg, hajde. Hajde, vazhdo. A bre Nazmi be, nasılsın be? Ej be, po knaqmi, po dalmi çarshia, po knaqmi, prap po vina ja, këtu po ja vina, u knaqmi. Po de, po de, po de, po de, po. Po ma, S'po ja ka be akrabaja, hiç, hiç s'po ja ka akrabaja. Vallaj më ja çudit, nuk e di. S'e di. Hiç akrabaja, hiç, s'e di. Për gjynah, kurkun s'e kemi çu me dalë me pa. Ja, duhet me çu dikon. Pa, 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 pa. Po s'po ka akrabaja s'po ka be. A po çojna vetë nipi? Ai, ai, isha m'u kujtue. Te nisi bre, po e çfarë nip kam bre, çdo vjet shkojmi, qysh na prit bre, nëse ja vet, ku, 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 çfarë sajgie na ban, e, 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 vallaj, mirë të pa kujtu, ama dhe unë kam qef me ardhë atje, Po qysh jo, Ha, krejt kena me shku, qëtu shka jemi. Bile edhe me bijet me dhanë dur kam me ardhë. Pa, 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 kam i thirë, krejt kam i thirë. Shka po më rolish? Hesh. Mi ti kena me ja shku? A, kena me shku, se qka së ndrejq ajo, au sa hajde mira i Po, banë. po, po, po. A ka qaja masiftari? Au, Ka qaja, ka kikiriki, ka... Krejt, krejt pi ka, bre. shkoj mi, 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 ka. Po, telefonin thirra. Po, Kena me ja shku. Ej, Do shta se va, Ma, ka pa dal, thirra. java, ka dal një be. Ha, E bojna kështu. Hajde. Pa të janë pakicë. Në këshire gjithë ki kallabalik. A i thirna, A fëmija ku janë? a i thirna në të vinë të Janë ti ne. marrë, do të fëmijët janë të lutë për jashtë, po. Po thu me thirrë në telefon, a bari, me Ja, pa shumë kallabalik ne. Po, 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 bash ashtu, thire, thire ma mirë sa ma herë. Po thua? Po, po, thire, thire. Po edhe, edhe me shku pa thirrë se va, bile është ma shumë se va, po po Ja, nesa me thire ma mirë. Ej, tu e thirë nurë. A për këshire që atë cullë, ku janë të mbledh me, a i marrë në cullë. Ja, Së një marrë në qashtu që qenë të lujtë. Endrit! O, ku kush o të thirë? O, kush o të thirë? Kush more qele? Do e nurë more qysh qele? Ku ku ja posh zoti s'ja qel. Ja mos ja qel posh zoti s'ja qel. O, këta e pas kanë vendosë me ardhë sot, e qele se qele, po ma mirë është me qele, Jo, ma mirë është me qele ja, dhe me... heq. Mos ja qel, se sot nuk du kërkon me po këtu. Lebre posh zoti, a e normal këta? E moj me se pas kanë marrë të. A, va, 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 va. Pa, e, çdo vjet dhe qështu me bo. As penin telefonin, a është zonë dikona. S'ka. Jo, be. Ne oldu. Le nërë prit, mos u mëna. E ditë sheri që janë, se prishin terezien deri në drek, flejnë. Qa tërë quhen? Po thua? E ftu pa. Sa gllam janë ke shtëpia? Sa gllam janë ke shtëpia? Jo, jo. S'kan ku me Ape shku. po shkojnë pa thirë. Edhe ashtu ban. Ma se vap është me shku, ma se vap. Shkojnë pa thirë dhe as kujna kurgja. Po mira ma, helbete mos më konë shpi. Jesmi kërkon mëre jesmi. Ah, hajde na, bomi gati, s'po vënomi ma shumë. A të mërë dalë të po. Ha? Për me hundë e ka dale e dhatë, rribe. E mira be. Sok zi, sok zi këna me pije. Ha, ha, dhatë. E he, lalta soka, zeza soka, unë e çajin e du. Pa, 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 pa. A më ka be edhe çaj ka, kikiriki ka. E li, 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 ka. Ne ta ka, ne ta ka, lalta, soka, zeza, mavi. Unë e çajin e du, vlla. Unë ku ma musafir, çajin e Çaj kam ka marrë. me piq. Ashtu. Ka çaj, ka kiti. A ka me të lumave? Te një pije, kejti ka, kejti ka, ha. Kejti ka. Ai pas të marrë këto lluma. Të lumë. Po i zajf të gjenojnë. Po, po. Sa marë? Mashallah. Shnosh. Po, po. Hajde, hajde, pe thirë me kombin, sa është pak ma herët. Po. Se, si, atje ka shumë kallaballëk, be, ta shohim pak sherri, a e keni pa ju silikon do këta? Mirë, mos i kam gjatë alo, i kem Po, e këshyrmi sherrin, edhe shkojmë pak më herët. Di çka? Ha. Unë po veshi pantolla bardha, E, edhe ta bana gati pantolla bardha dhe shkojna bashkë. Kia dhëndër të mia. jo, be, jo, jo, jo. Marrë musafir jam, pantolla bardha, edhe shkojna. Të na marrë pantollet bardha. Unë asmi çështu be. Nejse ti, si ta thuni ju, ashtu. Po jo be pantolla bardha. Zeza. Ha, be, edhe mirë, Ma tha. mirë zeza. Tamam abi, tamam abi. Amo ki është pi Turqije, e Turqenit këtë me të bardha vjeshen. Po thua, Ja dinrin. hajde, hajde mos vonon, hajde çëm. Hajde, hop, hajde, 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 hajde. Jo bre non, po jo bre mos tanin. Hajde një shlirë, besom që kërkon s'pato me shku, që veç me e nisi njëna qëtu të nejtë. More daja vjen, daja more vjen. Jo, më jo, më hajde një po thotë edhe e nisi. Heq mos tanin. Hajde na tu ju prit jena, hajde. Hajde non tong. Qysh be ty ju pritën në? Daja më në vjen, pse be me të ma ngushtu shpirtin, ka me t'ardh e ma e men. Hej! Unë shërbëtore nuk jam këtu mi ju bo hizmet 20 vetave. A je tu kuptu? O, vjet për vjet ka ardhë edhe si vjet ka me t'ardh aj, ma e men. Ma e men se ka me ardhë. Ne gabum pse nuk ja qelëm telefonin. Po me ngu ti e nisin, ngoj që të nisin e keq. Qosh edhe pregadit bire gjellë për nja 30 veta, i thirr tut e të mit edhe pi kalojmë që ti. Po, koft kësmet po t'i thirrëm edhe kojshit, ide e mira, po hina sevap. Pe thirrëm edhe furraxhit poshtë, bile ka t'vinë na bin do pitalka të nxehta tamam për iftar, a jeni more jo normal? A jeni normal jo? A dini mu nal, jo qysh a mi bo, ai njeri u dasht me dit, mu, dikush kur s'ma qel telefonin, unë e kuptoj që nuk ka, nuk bën mi shku njerit musafir ashtu. Ka të nërë, be qka kimi bo ka të nërit? Ja. Edhe mos meno besaj për, mos meno se për inator të na e bo. Ai pse na don be vjen. E neshti pse se dojna jo. Ti çka me thonë? Çka të shumë për dona? Për një me a? Jo, vjet për vjet, men. She? Po, valla po. Pa Qa të shumë po don ai? Hajt more masi po don kaq shumë kap çojeni në restoran heqja iftarin edhe tong. Po është zoti, po më don po mi bjen 50 veta. Daja si dojnë, mos meno se vjen për me hangër. Ai veç ka me se pagujke që e thirrke njerëz për me pru deri këtu, me e prit edhe me e kthy prapë. Ato tjerë, po, dulla, e ki pa dullën. Ai kur vjen tu kqyr qoshet, llusterin tu e kqyr, ka 5 minuta të fokusu në lluster, kur ushqimin, a çfarë supe, a ç'e ke bo këtë, që ato gratë e këqija. Ja, unë definitivisht nuk jam mirë. Ja ka nis po m'sillet. Ja niset ishte, smuju. Ka dal, ka dal, kqyrëm pak. I kam do ndjenja, ndoshta dhe s'vin. Ho ishalla. Ku e di ti për çka më ka thirrë? He more zot ishalla. Po jo, unë unë po menoj, po menoj. Jo që më thanë që s'vina. Po menoj, ndjenja. S'ki nevojë pra unë gëzu para vakti. A di çka? Ndjenja. Veç nuk ja u çelëm derën. Jo. Mare me mni mu kujshit këtu. Jo qërë nga, ja, me thonë, na nuk bujnë asnjë zot. Erdhe e nisit, mrejna ken, ja, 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 s'e nevoj. Kurrë s'e nevoj. O, veç nuk bojnë azo dhe nuk ja u çelëm derën bre A i njef? A i njef ti se ato pam zilës nuk janë këto ulën që ti ketë sa e 20 veta para derës. A e prit në derë sa të vije, kina ardhë se kina ardhë, s'ka ku të shkojë, ka dalë me shëtit të nisi, qyteti i vogël kthehet. Ma mirë unë mos t'i kisha njoft hiq. Po ka dashtë edhe mu mos me m'njoft, që për mos me njoft ato. Çka me të bo? S'kam çka e bëj. Bile mos fol. A mundesh që kaq me bo? Hiq mos fol. Okej, edhe unë. Ka dashtë li mu me m'njoft. Okej, edhe unë se tu. Boll. Edhe kështu se sa të vije, ma e me që ta po të thamë. Veç se e du të me kone pastrume, sa i së në ma. Lëshojbe, lëshojbe se unë ngrenë me, poshtë zotë si të pas shtot. Hajde, po vjen. A shkëm te market mami? Jo, vëlla, s'po moj, edhe ashtu më keni smu sot ti me ata dojtë e tu. Qeve serdhën, e të po që serdhën. Nashta, masi nuk erdhën dhe që tash, nashta edhe kanë hek dorë, s'po vinë hiq. Si di e dhe momentin e funit, ama, ja bja, s'mo merr menja. Hajde, hajde. O jo, jo, nuk po moj. Po rri qëtu, po pushoj edhe pa. Hajde bre. O jo, nuk po moj, shka vetë merr. E po, shkruj me pa çka duhet, krejt. E din çka? Nona jem nuk zgjedh. Merr diçka me pi edhe kam njet me bu një lazanje. Jo be se marrë, mos baj gare, le mos baj... Se marrë, Jo be se edhe respektoj nonën tonë që e të folë, me, Ani bëj edhe diçka tjetër. Bëj edhe diçka tjetër edhe një lazanje edhe naj sallat. A, po me kështu ekstra me lonë. Po te po, ja, veç me lazanje. A, veç me lazanje me boj, ja, veç jo, jo. Që mas mirë ti, unë ty t'i shkruj këtë në WhatsApp që a ki me marrë harq. Edhe... Kush është? Jo ishalla. Po merri me pinar ndoshta, ha? Çu. Çu, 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 shko këqyre, çu. Çu, bre, shko këqyre. S'muj, pasha zotin s'muj. E nes. Më konë ata? Thash s'po të më Ti mos u bën keq. Mjera une. Po, zile ka, zile ka. Zile, zile ka. Ma, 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 mos e pësa pra. Te, te zile, te. Ma, mani. Te ka në zile në aty. Hajde. Te të shteci, shteci, shteci. Unë nuk shkoj pa e hangër iftarin, nuk ja shkoj shpe. Pa, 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 pa. Hajde, pa, pa, pa. Hajde. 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 Hajde, hajde. Po pi. Oh, daja! Daja bre daja, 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 oh, daja, daja. Oh, oh, oh. Ej, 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 ej. Që të një pjesë? Që të një pjesë? Hajde, hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Nal, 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 Javash, besaj, javash. Tati, me këpuca. Jo bre me kundra bre. Që një që me bre është ta vjetë, hajde mon bre. Po, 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 që është? Këtë kisha bro, që kam i pjetë. Që tua? Ha? Jo, jo, që të Venishte, javash venishte. Unë që të po muzna nalt, që tu, repet, ej, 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 mara, puqu, puqu, Otur, otur. Zemar, ma. Ama ti hiç tërbi. Tamam. Mirë se erdhët. Mirë se të gjeta, ecë Mirë se erdhët. O pa, që për shkëtë e vëllë? Te, bre, bre, që se bre, bre, me ne, Merhaba de. Mirë se erdhët. de. Si Mirë se, bre, bre, daj, bre, a, bre. A re, bre, daja fa arte, një për me boj, këta. O, një qka zaj. Po, Laptop. që kime ta e kushove? S'pe njof unë këtë. Mus po më njofish? Jo, valla. Se e këtë me pësho? Ha? Pi Turkije, misafire kemi. Qysh me të ko mos po më njofish? Ja, Miki jam, Po të njoh me të? Miki jam është. Aj. Kallzoja, be, kallzoja. Nana jote. Ai. Katra, dort, katra. Jena O, dajko, që ka me forme se se më ka njerës, më ka njerës pasha zotin. Bre, o. kushëri. Kush e re, bre, kush e re? Dort, Në neme dhe ki kushëri? katra jena. Katra. Katra mere. Katra jena. Qetë është. Po, ti? O, dhe, po, kime dhe, edhe kujshime dhe ki mora? Kojshi, kojshi e kam ata. Pa qef, bre, dajës, pa qef. Edhe daj aty shqykyr me gjithë këtë shpi, bre, dajës, e, he. Këtë katundin pa ta me prume, valla. Unë e kam shok. Ha, që? Unë e shok dhe kam. Ha, ha. Tu dhe kena shok, tu dhe Me me një kena pi dajës, po. S'pata la, s'ka, mo? Jo, ka, ka. Henez janë të ardhën, se shumë e kallaballëk dajës. bre. Ja vin, Udha, hala. ngarkume, o, shkupi i madh, bre. Ama dajës janë të ardhën, janë të ardhën henez. Oj, nuse, ti qysh je? Mirë, Hajda, se kimi nën më me vënë i fëmija? se moja e ke bonjet më ardhë në babina, A, baria sheqerparën më të mirë ka me ta pru S'ma nevoj, dajës për s'ma babi. nevoj. Se? Ja, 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 po çfarë sheqerpare ndreq baria? A, s'keni hangër ja se sheqerpare. Me këtë kartonin bile. Qyt, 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 pa, pa. O kena më angër iftarëve? Ka dalë. Ka dalë. Kina me ongër, po, kako, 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 bre, A për, për iftar kini, ata po? Mira kini bo, mira kini bo, mira Se, kini bo. pa, pa. A Jo. po më falni veç pak. Jo, mira kini... Enes, hajde se ko më që deri në market me marrë diçka, dalim deri jashtë. Do të Ma bëni halal pak, a? Ani, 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 pa, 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 jo, jo. Goja, goja. Pa. Vici kishte kallzu. Ha? Goj, goj. Njoni shkon në një mal. Edhe Po ma, o të më thime veç pak, ha? Po vici me ta kallzu. Pret ta kallzon edhe shkoj. Javash, javash. Veç pak. Kish pas malin nga. A është e shkurt, apo? Po e shkurt. E shkurta. Tu dal ai. E? E merr pushkën me veti. Hop, një dherkën aty. 10 metra bishtit. Qyt, qyt. Vet. E myt. Kjo më shën thot, jo 8. Marr thot. 10 e pat, kjo vetë më shën 6, po. Po, mos e le pa bishtin. të tha. Po, si, i sa para i ftari, më. Kallzon masalla kjo. Po, be, po, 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 po. Shumë, e, pi kallzon interesant. Të interesant. Ja, shumë, ja, shumë. Hajde, Anis, pak, hajde, Ah, pak. heci daj. Heci, shko daj, shko daj. Shko, shko daj, shko. Shko. Buka, pa e nis hezër, ha? Heci, shko. A bo? Je, bre. Po bo, a e kallzon shumë mirë vicin? Po, shumë, shumë. Kja ti shumë, Vito. Kjo nusja, kallzoj, që, oh, hazër i bojnë, kjo nusja shumë me na ka bo sa gjide. Së të Ramazan na thirë, dhe qefit që i bon, bre, a, zemra mali bon. Pa, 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 pa. Pa, Me pa. kon, me kon nëse ati qetrit, veç e bën, kur më sërshi, A, ma ke greja nisi. gojen veshen vesh. Bre, nisi, gojen, s'ka, po. oh, s'ka si kjo. Më falni dal, një avdes. Hajde, Nisa, hajde, shko. Çka ton, çka i të bo? Shush më shka i të bo, a i më këta normal, une eca, une nuk rri mo qëtu. Qa do me dikun para teja? Qysh mërë për do me mlon vetë? Qysh mëre pa e normal, ta që që e të bo, kështu që kam bo. Të na unë të kam bo lugë. Po çka që u bëj, nëse ka... Çka që u bëj? O Enis, o Enis daj. Hajde, vec e di, po, vec e... Hi, doj, sunema. Po, daj, po e di. Sunema. e di, e di. O, kuku për mu edhe vecin, mëre, edhe vecin janë të ma zhyt. A di qka? Unë e këta ku më ti helmu son të niftar ku. Mos e gjyna i madh është, gjyna i madh është. Për s'ka gjyna, bre? Shumë gjyna është. Edhe ke... E mu që e një të bu nuk është gjyna, ha? 20 herë kam hi deri derisa të thirr hoxha 20 herë kam hi veçaj. Sunema, veç ka dy pika i ba. Që? Ha, e bane? Ah, u lirova daja. Ah, ah, shna konë zor, bre. Ah, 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 ah. Eh. Dajs. S'di ta bëjmë një shuba tujën, po, ma. Ti di mos e daja, s'di daja, po. Po i nuse, e di bese e një gëzu, bre. Valla, po, po e di daja, e di, e, se na keni prit be daja me gëzim, po. Ditë më të mirë s'kena pa, na. Së nerdhëm pak më herët, e di, për që ta ndoshta pak i Jo, ka jo, met jo, jo, hatri, jo, jo. një ne, si met hatri, pse s'e Jo, erdhëm? Jo, be, jo, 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 mirë. Po, po valla, ngosha po ju them, bre. Ne, be, ete ina mrejna, e s'ka për muhabet kena me bo. Po, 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 ama, O. Enis, Enis, ngo dajs. Se O, tu- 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 tu shko me edhe bijet, edhe bijet Çka? janë durt, janë nis, po a kanë mri, ajo s'pe di, ngat janë, ndoshta janë poshtë, po, këshi dajs, priti, priti se s'ka kuptim, pi dhanë durve, marre është, po. Oj, muse, pak kallaballëk ndoshta, ama, po shumë be na keni prit mirë, be shumë bre, ah, bre, shkova daja, bre, duhet sa rroti, mi prit. Dajnis nuk jam mirë. Ka dhe be, çka bësh tash shumë përpara? Alo. Po ku je be shpirti axhës? Apo a? O, mashallah. Çka i të moshti? Hajde se kur të vi axha kam me qaros. Besën e ki, po valla. Hajde, hajde, hajde. Besë e ka marrë i vogë gjekëzohet. E... Ej, çka e të bëve ju me sabah, lava, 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 lava. Çuve? Na, bre, na, bre, djali, bre, që kem të folë me ndritën. Folja me axhin në telefon, i kallza që ko marrë peshë që ai më ka thënë kur të vi pi pune ka me shpërbly. O, bravo, bravo, pa ka me qaros, apo? Ej, po të madhe pas ke bu. Punë të madhe paske bo. Ani de, që sa interesant, kuku, pa e ki gjallë bre. Aj, kuku, no. Ej, aj tash kqyre punën tone, pash zotin, s'jam diçka mirë. Po më dokesh ka një qukra që majtë mëre djalti. Eh, eh mëre bir, mëre bir. Dikush me Ramazan edhe gja sabah çohet me shku në punë. E ti? He, nes po çohesh prej gjumit. He, bre. Aj, ha, ja nise ti qëtash, me sabah, ba, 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 ba. Ej, mos të luta, mos ja nis qëtash se edhe ashtu jam Shumë duket krahshmajt jam çu. Lej sa këto muhabete, pash zotin, se s'jam mirë diçka. Ani, ani babës. Veç vazhdo ti, vazhdo. A ta shlun benzinë ti, be? Po ja bre baba, do të me pritë dhe një, dy, tri ditë. Po edhe me marrën, që she marrë që ashtu dhe shkon. Ja po tash më jap një 1000 denar se më duhen, diçka i kam punë kam. S'kam, s'kam baba, s'kam. A be, bere be tash mos e mban fare, ki merak se s'kam, s'kam me thonë. Bere 1000 denar t'i kthej në aksham unë, kur tham t'i kthej, t'i kthej. Ti ja merr veç që s'kam, po tham që s'kam. Të aj, që s'kam. I që s'ki? Po, po i kam një 700, po nusja ka me dalë pazar me blejtën. Nejse edhe 700 sosin punë, bere unë t'i kthej deri në aksham. Po kur tham t'i kthej, t'i kthej unë, a, për 700 denar. Qaq shumë po duhen, a? Shumë duhen, se kam me shku me marrë diçka, masi t'i kthej para akshamit. A, be, se e ban të madhe, be. Meri, meri. Para akshamit vi unë. Me i më kthy, anite. Hajde, mos e mërzit. Ti mëso. Ej, shef, më fal. Fal për pengesë, veç dashta me të vetë. A vjen këne pare se ta jo? Aha. Jo, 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 s'ka ndodhë, krejt në rregull është puna, po. Mu dashte për diçka be. O, nëse mundesh me një 100 euro me mi dhonë avans se më duhen për te shpia. Në fund mund, masnej kur vje punë e rrogës, nal lirisht. E di, e di, e di që ku marrë frikë, po bile temi ti hallet se që kam shpi. Valla po s'jam tu i lyp për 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 tjef për diçka. I vetmi ti që mi ti hallet që që kam. U bo. Po, po, këtu jem, këtu të presim. U bo, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Hajt, hajt. Ke nuk e di që mu më do zari, be. E prejmë. Shireve njëri e di këtu që i ka me qitë dyse. Ber, që njëmi, ber mi gjash. Gjasht. Ato desh sot, ato ecë sot. Ti a ki me gjujt naj sen? Hajde, djalë jem. A u lodhe, a mujte, a? E, po, po, vallaj sot pak, ma shumë i kemi thonë zor se, deshte me pregatit për nesër, me pas më hazër se kena me shtu plloqe, për qatë sot pak u, u mobilizum këtë ekipa që atje, jemi pëkut valla. Çka me bo? O, o Haxhi, a ke me ma plotësu atë, atë dhuratën që ma thonë në telefon? Shpirti jem, po të kom thonë be Haxhi ti je ti veç mëso, ngoje gjyshin, Haxhi krejt dëshirat kam me t'i plotësu. Ja, ja ti ja për kanë. Ja, gjithë në ka gëzu vallaj, bravo. Oh, Zemre. Çka po do me hongër sot, ha? Çka po do? Po po do? O, a ban ku done? Qysh nuk ban, ba hajde sot unë të qarosi. A ban qashtu? Ban. Ha? Po. Ec pra veshu ti banu gati. Edhe Haxhi t'çon ku të dush ti. Okej. Hajde desa të këshirë në telefon se sot ishëm ka me për telefon hiç. Desa të këshirë telefon ti këtu më ardhë. Vetëvritet i riu që humbi në bixhoz me inicialet IE. Enes ku je? Po dhe që sa e këmë të punë të dhe për që të që jam? Hej nga, mos u vono sot. Edhe kena me bu diçka speciale se baba ka qef për natë kadrit ma special diçka. O, po, një me, po, po. E diçka, pa po marrë nesër gatshme, unë. Jo, jo. Ma mirë. Jo, nuk po du të gatshme kur gjë. Se krejt po du mi maru vet. E, po, u bo, u bo, u bo. E pa diçka, shkujmë se po hare, shkujmë ma mirë në biber, hajde. Ani, që, që që tash t'i shkruj? Ti lexoj edhe një dy gjuza se të fundit më kanë met edhe buka gati, edhe ti që ato merë mi që t'i shkruj edhe u kry. Hajde, u kry, u kry, hajde, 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 qa. Ku e lash më ato? Qyr ti mos u pse e ki zanat në momentin e fundit vakti iftarit të shok se ne me shku në për iftar. Jo, me los, bash sot se kam se sot do të madhe, do të më fal, më lutëm. Shi që që kena mri, jo, me ma, s'kam me plan. Psa, të dhe që në sen? Jo, be, po, sonte nata madhe, pse dhe shkojna falë të ravin, mos ne bina pushojna pak shina edhe namaz nate. Po, valla, s'ki faj. Po, shallojnë që mirë edhe mua. Ku, be? Po, mëre. Në xhami. Namaz nata? Po. Vjet që kena pas ka nej turt edhe si vjet. Ma si kene turt, marrë me edhe si vjet inshallah. A të vish? Po. Ha? Po. A më jo mu lodh? Okej, a kena shku apet te Hoxha Bexhet? Inshallah, prapë te Hoxha Bexhet shkojna. Ta, e kena me shku apet. Ja, bile bile unë kam me shku më herët dullo. T'ja zo venin babës se gjina. Mos të vini të rrije shumë aj. Masa ne, Jo, më s'ka lidhje, edhe unë Unë e dala shosh edhe më... Leve unë të marrë nëjë sevabe, Po, më në ti e baba, më në bënë më në të ri, jashtë, më të rrë dikush më se muj me dalë, mës... E panit e, hani. Ato diçka ti, a do me të mbeti shko me unë. O, babi, a është sevap me më qaros? Hej, sa është nata madhe? Çka dush me hoxhës? Çka dush? Eklera. Hajde, që një parë se vapët, për të mija që ka me dalë. Ti porosit e blej. Hajde. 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 Hej. A u lodhe, babë? Zoti kabull ishalla. Amin, amin, babës, po. Po ti Zoti kabull. Amin. A je ka fundi i hatmës. Po, më kanë metë edhe pak, po s'po du mu ngut që me i kry bashkë me natën e Bajramit. Ani, bi, ani. E di baba se je lodhë edhe ti. Na ke bo hyzmet, na ke bo gjana ma të mira. Po baba jam tu bo dua për ty e. E Allahi ta pagoftë. Se krejt dynjonë me ta dhonë, ja, ja, ajo s'pagut ajo baba. Jo bre babi, jo tamam puna, bile bile me shumë qef e kum bo babë. Ishalla Zoti veç na ka pranu duat e ibadetet, tjerat harrohen, se qe shkoi i gëzumi. Tash nëpër puna, secili rrugës vet, valla ka me na marrë malli edhe në sofër mu ulë bashkë, e me bo dua bashkë krejt. E, baba, ku me dit, a jemi gjallë. Ramazanin tjetër. Po, e, ki gurbeti, baba, na ka ndajt. E sa njerëz janë nëpër burgje. O Zot, o Allah, këto të burgosurit liroj sa më shpejt. E këto gurbetçit ishalla Zoti i run pi të këqijave, oj çka jemi. Ishalla këto të smurt, Zoti shëron sa më shpejt. Amin, baba, amin. Ishalla don Zoti. Djemt, a folën bio? Po, bab, ma herët fola me ta, bile nisit i thash, e porosita mi marrë do sene ekstra. Se thash, masi nata e kadrit, pata qef me qitë edhe një hallve, qysh e marrë ke nana, rahmetlikja. E, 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 rahmetlika, rahmetlika. Ajo marojke, tepër pak marojke. Kur i kish, kur i kishmi fmijt e vegjël. E me kapuça të bardhë, vnojshmi. Edhe një tepsi tepër e bajke me ju shpërnda kojshive. E, shumë lezet ka pas babës ajo kohë. Valla babë sonde e kam nijet me ja ngjitë kapuçin e ndritit. E, djalin e babës, po mo pse e morim, si e morim, baba. Jo, babë, jo. Bile, bile, unë po kam qef me ringjallë traditën. Eh, le ta dini edhe kjo se baba e vet, bashkë me mixhën kanë dalë si ke njajtë. Rita e lo? Që këto? Lej që aty. Çka ban? Çfarë të lodhë të pash zote? Edhe ashtu veç edhe një tri ditë na kanë metë. Vallaj më të kallëzu drejt, ti qish si po mërzitna. Po, be shkoj një kumi, valla, po. Tani bile kena më shpërbly. Valla, po sidomos ti që kene gjithmonë qëto në kuzhinë. Ishalla na pranon Zoti lutjet, ibadetet tona qaq. Amin, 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 ishalla. Çka ka? Hiç, kurgjë që që të e bu. Hiç, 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 s'ka ka jo kurgjë? Çka ka me pas? Qa ka ka ti? Ka na, ka... Kurgjë s'ka. E kena një surprizë, po në sofër e kena vendosë me lanë. E edhe ti gjithë ki qef që shtu pikë mo ma lonë. S'munesh me ditë se vetëm unë Dulla dhe djali e dinë. Po një hajt tregom edhe mu që tash, hajt. Jo, në sofër, tash në sofër. Hajt se dhe ashtu pe di që garant ma ke ble naj dhuratë. Pasha zotin jo, dhuratë për bajram, sabër edhe 2-3 ditë. Ani, ani, hajt lem. Lem Ku e ftarë, dhe pak edhe e kupton sofër. Hajde le se më lem meta. Ej, o, pa qa ki bu? Po, më, a ka iftar pa paça? Bravo. Një me pas ke frega ditë sot. Valla, po. Gjithë ditën me një të të shihet në kanet. E, ngoni e babës. Lutjet më së shumti pranon në këtë kohë. Edhe mirë është m'u ul pak para kohe se që shimi ulë edhe na. Dhe duhet m'u lutë. Nuk ka lutje që kthehet mbrapsht. E vërtet, valla. E vërtet. Bile krejt duhet me falënderu Zotin që e mrrinëm edhe sivjet, krejt mirë e shnosh e ishalla edhe në mot jemi qështu bashkë. A ka sen ma të mirë se me falënderu Zotin për këtë mirësi që na i ka dhonë? Valla po, bile, bile, Na me Dullën kemi vazhdu edhe mas Bajramit kismet. E, me agjeru mas Bajramit, a? Po, bre agjerojmë. Tani janë ditët të caktume. Ja, be, bab, ja, be, bab, po ngo. Dulla, merre mizhdën ti. Bab, nuse, ne kena vendos sivjet babën me çu n'umre, bile si kem të bo muhabet me agjencionin, E një s'bashë, be. Po folë se s'ka li. Ja, pa, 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 pa. Edhe bab, ishmi të folit në te agjencioni, edhe në e dha këto kushte shumë të mira kjo, a di kjo Jara Turizm që Jara është? Turizm, po. Për momentin është me përfolta. Po, po. Ja edhe ati mirë kur e tham se babën i në të që, tha po, se s'po shkoni komplet krejt, thash po, koha, Harxhimi se na e ka bo një ofertë perfekt madhe dhe kismet ma dhajnë para. Krejt qysh jemi sofër qështu, Komplet shkojmë. mas Ramazanit kena me shku. Kuk, kuk, edhe këtë punë e keni bo, a? Prime, a? Po, valla. U, sa mirë ko ka bo. Po, na koftë për hajr, pra. Mashallah, mashallah, babës. E, e thash pak më herët, lutjet në kohë t'iftarit edhe pranohen. Edhe unë e lutsha Zotin me shku me vizitu atë vend bekum që Zoti më silli. Edhe atë krejt bashk. Hajde, hajde, lot gëzimi janë këto, hajde. Hoxhë të ti. Hajde, hajde Zoti kabul. Zoti kabul. Amin, Zoti kabul. Amin. E, Rexhep Tepi. Ja, ja bre. Pi se ke dalë në penzion. Këtë shpi e ki bo bibliotekë. Trunin veç në thu e kishe pas. Pa leca, leca, pa. Mirë be ty, a po të pengoj diçka, po s'ki me kanë më marrë, po mu një jetë më ka shku bre në arsim, e ti do me me ndryshu e, pse jam dalë penzion? E, hajde. O, nuk o të më pengu, e, po? po ti misionin tanë e ke krye. E? E tash, meno pak, shfrytëzoje jetën, për që këto pak vjetë çka na kanë metën. Greja, e di unë qëllimin tanë. Ti veç do me, de, me, me dekoncentrue, me nisi me fillu prap librin me lexu, a ti me nejt rahat. Qata e ki, a? Jo, jo, hajt sa për qashtu, këshir, kryje sa ma shpejt pra. Një moj gru, vajza në sot s'e kom pa hiq bre, edhe diçka kinë vetmi, po rri po m'doket. Edhe ajo, në dhomë vetëm sue. E bre gru bre. Po m'doket, kjo qikica të ma bo bre qefi bre gru bre. Kam qef bre kur dale pak moderne, pak me ja përshtat be kohës bre, rrethit bre. Pas ti, ej, më plasi, plasi, vëllë, ej, vajza, numrës, pa e di bre, kush jam bre une. Si më kone që ka hoxhës bre, ej. Ja. Ama, lebe, po lebe, kë për nësë një ndrojna be mendimin, po shyqyr se është në udhë zotit, barem asaj gajlen, s'kena pse me a bajtën, në ra. Po bre, po bre, u po të kuptoj po. Barem pak në veshje bre. Emancipume mo kon pak, pas pak hije me pa dikush bre. Mos mu largu bre rrethit bre. Barem veshje pak. Po në ha që ka në urës. Hajt, bajt, miro, leje, leje, miro. Po çfarë miri bre, edhe ti çfarë miri. Leje, mos. Haj mos të më plas. Ku je, bija jeme? Na tu mendu se je në dhomën tande ti kërkon. Jo, bab, jo. Kesh në xhami, bab, edhe u regjistrova me mësu Kuranin, librën e shejtë. A po a? Mirë be babë sa pak kemi na libre në gjuhën shqipe. E, a nuk ashtë mirë be me studiu gjuhën tonë kombëtare? Apo në gjuhë angleze, apo në gjuhë të huj tjetër? A, bre babës. Po mirë bre baba, jam kurgjë të keqe nuk ka. Në shkollë i kam krejt notat e mira, gjithçka mirë po m'ec. Pse mos me mësu edhe një libër tjetër? Bile, bile kjo dhe po më flen me shpirt. Në rregull, në rregull. Po pse bre babës se pe ngarkon vetën? Këtë qëllim e kam. Mos e ngarko bre vetën. Po, bo, përderisa i përkasim kësaj feje, pse edhe mos me studiu? Po bre, po, po, po të kuptoj, po mos e ljen be anash mësime tjera. Jo, bab, jo, nuk po i lo anash. Zoti ka thonë në faqen e parë të Kuranit. Mëso qatë sa të munësh. Po mirë e ki edhe ti, po të kuptoj edhe ty. Unë të falenderoj ty shumë bab. Po e falenderoj edhe Zotin për krejt këto të mira që na ka jep. Për këto pamje, për ajër, për oksigjen, për tona të mira që ka ditë m'i çu. Për dëgjim. Tona të mira t'i ka çu. E vërtet, bija ime, e vërtet, ashtë por mos lësho shumë zemër. Mos e fokuso. Shumë se të lutem se babin e ke pas një ndër arsimtarët ma të vlerësuar, e din ti këta? E di, babë, e di, bile jam krenare, që të kom babë e je i vlerësum qashtu qysh je. Po ti o babë, je rritë e ke jetu një kohë tjetër, kohë të komunizmit, aty nuk ke guxu as me përmend çfarë feje i përket, e le ma me shku në xhami a me mësu Kuran a. Tash është koha krejt ndryshe, po jetojmë të lirë, mundemi me mësu çka dojmë. Po, po, po. E pse mos me studiu edhe fenë? Ke drejt, babës, ke drejt, ke drejt, ke drejt. E, valla, babë, masi kam drejt, nisi edhe ti falu pak. Është mirë me bo namaz, babë. Tash edhe je në penzion, ki kohë sa dush me bo namaz. Kako, bebi, kako, e di une, e di, a ti po më kallzon. Ani, baba, ani, ti e din veç, namazin e kem obligim. E kem për detyrë me bo namaz. E namazi nuk ka kohë, namazi nuk pret. Qashtu qysh nuk na pret as vdekja. Kurrë nuk e din ti kur e ki vdekjen. Hajde nonë. Uf, bre. Hajde. Ku shkoi baba? Valla nuk di nonë. Ma herët kur erdha në shpi, ja çela pak si temë që doshta me, me mësu Kuran e kështu, po s'e di ai veç u bo nervoz, po m'doket s'i pëlqej hiq, edhe u çu dul. Jo, bre. Mos u ban merak. Ai u rrit në frymë tjetër. Ku s'ju ka leju. Edhe atij tashmë ju ka mjellë në tru kjo. Hiq mos u ban merak. Po bre nonë, po a duhet gjithqysh une me dal e zhveshun për mu dok që jom ma e avancume, nuk e di pse p'i pengon babës kjo puna e fesë kështu. Ti kurkush nuk ta anashkalon. Ti je mirë për gjithë, ngom ti mu nonës. E nonë me të vet diçka. Çka ndodh nëse unë kam qef me ngjitë shaminë? Ti ajo që je e vetëdijshme që vetë vendos. Vetës tane. Po ti qysh nonë une që sa herë e menoj, Shumë kom qef diqysh me ngjit shaminë e paramendoj veten me shami diqysh shpirti më knaqet. O nënës, nëse ti je e knaqt me një vendim tonin, nëna veç ta respektoj atë mendim. Ti je nona ma e mira në botë. Apo. Mashallah, mashallah. Po të pëlqen? Tepër. Menjëherë një pamje një fytyrë tjetër. Ku baba? Sigurt ka me më përzon prej shpije. Po shkoj mos mos të më sheh njëherë, qështu e mësoj avash avash, ha? Hajt be, hajt se s'ka shka thot. Aj sa gjeneratat i kam mësue se duhet të duhemi edhe jo të përçahemi. Që po e qel derën. O nënë. A u lodhe, babë? Jo, babë, pas jep. Babë, më fal, po... Nashta edhe nuk të pëlqej unë kështu. Po... Zoti na don qështu bre babë. Na don edhe ma shumë kur na i respektojmë urdhat që na jep ai. Oj bija ime, e gëzofsh babës. Po Zoti ty të paska falë për mbulesë. Edhe shumë bile më e bukur po më dokesh. E gëzofsh baba. Përnime baba? Po baba, pse jo? Që baba sa u ktheva prej xhamisë, bile fala. Namazin me xhemat. Unë tu menu që ti ki me m'qitë prej shpis, ti ardhë prej xhamisë, a? Po, baba, jo, bre, baba, shme të qitën që kënë teme pi, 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 pi shpijës. Edhe djali jem, kurkun s'dole hiç be sot as. Ku me dalë, ba? Pa pares. Ku me shku? Ja, bre, baba. Po prit be sabër edhe nja dy tri ditë e marr penzion e t'jap baba diçka. Sa mos me pas gjë po të shprast. Po ja, më da se s'ka lire se, po cigare s'e pi, as kafe s'e pi. Bile shkon mirë me gjetë një punë diku me punu, mirë i shkon. More, një gjë Nazmia, përmeni be për një ven. Po, valla be s'po më kujtohet se për ka bre tha, bre. Ja, me më rast po më kujtohet. Vlla, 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 përmeni diçka, ma s'po më kujtohet. Ja. Po, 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 thirre më mirë vete. Po ja bre thirre ti baba, ti ma mirë thirre. Be thirre baba, merre thirre ti. Ma mirë unë, ma mirë thirre ti. Thirre, thirre, qe. Po. Alo, miq. Po më gjëra se dulla edhe. Po, dëshëm... A, a i dorë të na, e po mirë, mirë. E po tamam. Haj, haj. Mirë, mirë, që? Ullës ka pare, që ka dhe shmarrë. E po mirë, e po mirë, e ma mirë me ata ftillojme. Për mene, valla, po s'po më kujtohet baba, bre, po harrojsh. Po, bash mirë që erdhe, vlla. Pa po lodhesh, ajo. Vallaj, po jo, po që që jo. I kam të të do të ri, po ma dinere që si plak. E s'po munojnë qatë shumë. Rreti pa që nazmi, na ato puna ma t'rona,. Ato po m'i kryn. Ja ti për ne. Hallall, hallall. Të ma ti. Koft, hallall ju koft. Kush që nderon një e shka nderon më të vjetrin, që nderon vetë vetën e nderon. Po. Po, më lërës mi. Se që të me babës, diçka për puna, kër diçka... Po bre para një jave, diçka ma përmene bre. Ha? Se më se ta tira, valla. Vallaj, s'pe di be. Po harroj, sidomos tash, kohën e fundit, besoj shumë po harroj ty be, nuk më kujtohet. Para një jave bre Nazmi më thave te njoni, kishte punë, kishte... Ha, ha mos po të kujtohet e bete? Ja, jas. Ai, o tullë. Te nisi. Ha, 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 që të kujtu. Ja aty shka lon kerret te larja, po ja te kafja, edhe ka punë. Ka punë sa dush. Te nisi. Ja te larja, ja te kafja. Edhe o te ecë puna. Që aty, besoj që ta gjanjo. Po, që tash më kujtu. Që valla, s'bësa shumë meja, se një me ka shumë punë. Ka. Ditë natë fulli ka. Ka. Unë e babës kam me të që, si du sot më njëherë po të çoj. Që doni, vjedhur me juve, s'prish punë. Jo, pre vlla, sha me shku atë 20 vetë, për aspekt për cel me ushtar me shku e. Po, unë me morë një rrogë, sa për veti, valla, zor me së kurqysër me ka përcej mu, kurqysër. E di, e di. Valla, zor pa ku pa rrogë. Anë nga shkim. E po me m'ku mue, hiq mos pritni. Qunë me ne, me që këtu. Mirë e ki, mirë e ki, vlla, mirë e ki. Hajde, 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 hajde. O, po be, po. O be te bashkimi që sa mi pruni cigaret, Riki. Po shë zotin, po edhe ti mish mo pse. A be, hajde be, hajde, hajde mo, hajde. Po be, nuk ka probleme për 50 euro në anën një ka shumë ta shepja se unë zatetit jap, hajde. Hajde. Tha thu ku e pa bre atë atë zyre? Ku e di, Ai baba e këshirë mi, pa thonë karshi një duqanit, ha? Që të pisa po ndreq kanë papa, s'pe ti baba? Kon, do të Ha, që? A, oh, ku je vaxhibi? A jetin si e nisi, a? E mirë, po. A, po. mirë, bash me të zatetëm. A që po unë edhe qysh njofë, Po, bre, po, bre, po, bre. A je mirë, bre. Mirë, bre, jo, ra. Na, më shyqyr, elhamdulillah, mirë, dolëm, be, dolëm, pak, dolëm. Po valla, ka ti bre unë nisëm, unë ka ti unë nisëm. Po, që... Ha? Se janë, janë, janë të pritën do, po... Po. Ju duhet të shka se... Po, po valla bre, naz, a pe njef Nazmijën? Po, alo? Po, po, po i kom shlu, po. Po, po ve mas tre vetë mrina të hiq. Hajde, hajde, hajde. E, Nazmija, para do ditë më tha se dullën pa punë, bre, kam. Alo? Po. Po, po, mrini ajo. Po, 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 mrini, po, po, po. Hajde, mos u mërzit, faleminderit shumë, hajde, hajde. Hajde, s'ka lidhje. Edhe agji? Shka të kallëzue se... Bish po, alo? Aha. Po kam diçka me vetin, po. Jo be, s'o problem. Jo be, mos u mërzit tamam punë, se kom këshirën kur hiq, hajde. Po. Hajde se me... Hajde, hajde, hajde. E, që është të kallëzu se dulla pa punë, po, e më tha, e më tha se ki shumë punë, ki e... Veç pak, më vënë. Alo? Ha? Po hajde në parking, po hajde te parkingi aty. Hajde me te parkingi, hajde te parkingi, hajde. Hajde, usos, hajde, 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 hajde. Po ba gjibe, se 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 të ratë, valla bila, po pin sa po me gjithë ditën që shtu në pasha zotin, po di, po pin sa po të shoh, ani shyqyr, shyqyr që ke punë. Që, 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 ani, ani, ani. Alo? Efendim? Evet. Ben bir oda çıktım şimdi. Tamam. Kaç saate? Tamam. Tamam geleceğim ben. Tamam. Haydi, haydi görüşürüz. Hacı, ma bana lorë se hecon, ej. Babën edhe, po duku, duku, ka për të dhe, se këne palja. Ani de, ani, Po, ani, hajde, ani, hajde për mirë, ej, falni. Shka i thu bre dëllo kështu? Edhe na budalla, nisëm me llafin e Nazmisë, bre, hajde, bre, hajde, ec, hajde. Aj, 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 aj. Maj me kur, kur ta premtoj edhe kam e bo. Hala si të mesua. O, zot i madh, o, ti je mashtruc klasik. Ti veç je premtime, kurrë një tonë fjalën s'e majte. Marre be do të me tash shkaj të fol? Marre do të me tash shkaj të fol pasha një zot. Mu do të më marrë marre? Mu do të më marrë Jo, mu do të më të marrë marre. Po Pse më marrë? Pse më marrë mu marre? Për çka? Çka ke bo ti për mu që unë nuk pe di? Ha? A mos më ke ble naj sen? Kush jeton bre si ti? Kush jeton bre si ti? Kush shëtitet sikur ti? Kush e ka veshjen sikur ti? Kush e ka telefonin si ti? Herën e fundit në borxh ku hi, veç me ta plotësu dëshirën telefonin ma të me ta. Çka je tu thonë bre? Po bile ato jetojnë jetën. Bile ato jetën e jetojnë, e unë çona me men n'kry e marr veten n'qafë me një njeri si ti. Po për këtë punë unë kurrë një vetës hallall nuk ja bëj. Edhe unë s'ta bëj hallall. A, fort gajle e madhe. Uuu, shumë më ke mërzit. A din, tepër, ja që qëta shumë ku m'ja nis me kajt. Nisja be? Nisja. Zot, zot. Plas. Jo, nuk po plasi. Jo, plas. Se Zoti është i madh i Po. sheh krejt. E po shyqyr Zoti që na sheh, të sheh ty edhe ka me ta marrë ftyrën i O, shohë një ditë, boll, se çka je tu Allah bo ti ile, mua? boll, mos, mos ma lodh kryt, mos e se zemrën jetu ma plos, boll mo. Po plas be? Boll. Plas. Boll. A po do me plas? A po do me plas? Plas. As një minut mu nuk kisha nejt me ty. A more vesh? Edhe ashtu kështu, shpirtin fyt ma ke pru. As edhe një minut mo t'jetës nuk e çoj me ty. A din çka? A po qështu? Kqyre veç pak? A po qështu? Maj, me banes. Me çka ka në to krejt, masi ty s'po do me nejt, unë e po dal. A je knaq qështu? A je knaqt? Maj krejt. Shumë jam e knaqt, a more vesh? Edhe hajde dil jashtë dhe kurrë sytë mos i pofsha. Jo, moj, po ky kish lujt krejt? Hej, me fajt vetin, veke, veke moj mbërtet ke mu si i trend? Edhe, posh, zo, a di çka tha? A di çka tha? Tha, kush e ka tha veshjen si ti? Ta merr menja, ky mu më ka vesh në dukat prej maje flokut, dej te maje të komve atje poshtë. Po ty be? Jo, kush? Ftyrën mo mos ja pofsha. Fty, gjallë mos mu kthejft. Ftyrën mos du m'ja po. Ani, tha, a di çka tha, jom lodhë edhe unë, tha, po çona, tha, po dal une prej banesës, tha, merre me banesë me çaki. O, për që si banese. Krejt mobilet, llom. Llom i kam bo mobilet. Do dyr i ki t'thyme, do i ki t'qita poshtë, atë kuzhinë gjysa e, e dollapave nuk bojnë. Ai shporet një plloç bën tjerat asnjë, ta merr menja çfarë shpije ma ka lon ky mu, ku ku për mu. Jo hiç s'di, po, po menoj me shit mos po bona milionerk. Ku ku zemrën ma plasi, nuk po di mos çka mi bo, pasha zotin s'po di çka mi bo. Hajt edhe ti Allahile se as për më mgusishe. Hajt. Hajt, tjera herë në Almallafin mos më le me, me fol që gjysë ore këto. Hajt poshtë zoti. Jam punë, po ti kallzo? Alo. Ku je be vlla? Aha. A, po vjen vetë ta pim një kafe se s'jam disponim diçka mërzitshëm jo. E po hajt be vlla, faleminderit shumë. Po, po, të vejnë, të kudar me serë. Hajt, hajt. Enisa, a do me pi një kafe? Jo, s'po du një, jo. Jo, Që kiri, diçka si e mirë, s'më dukesh mirë. Që ka ndodhë se bash ti be vlla, mirë i ki punë. O, dëllove, nuk do me thonë se, se i ki financiarisht punë të mirë edhe, edhe kretë tjerët punë i ki në terezi. Çka do të kur, kur, kur me familje bërllok punë të ki? Shtë ba, a dikush i smunta, fëmijta, çka? Jo, be, jo, jo, be, fëmijët mirë janë që në shkollë janë, mirë janë, janë, mirë janë fëmijët. Shaki be vlla, diçka edhe, mu jetu më zi. Le, le, se më vjen marre edhe më shprej, valla. Ta, tamam be vlla, po, bash për qëta më thirre diçka se si e mirë, ama, fole vlla, shprehu. Me grujnë, be vlla, me grujnë kam problem kohën e fundit. Shumë mirë jemi konë, nuk e di. Nuk e di çka të ndodhë. S'un jam t'i ronë fija sun. Qata e bona bërllok punën një lash me banesë, me pasuni me kejt, tash dal pi shpia dhe as nuk kthejna, më hiq. A edhe që këta e ke bro? Ha. Hej be. Më fal be nis. A është diçka temë serioze, apo si këtë çka kena problem që kështu? O, krejt si në hajgare, more Janisa. Krejt, jo pse s'kena shku qatë vikend në Turki, jo nuk shkojna këtu, jo nuk i blejna ato, jo nuk i blejna këto. Ka dale be vlla, edhe unë me nimi pun i kam, edhe unë nimi obligimi i kam. Ku të shkoj për pare? Ma be nis be. Bash edhe unë që që kësi konflikti kum pas, po shyqyr zotit, sot jam ma mirë se dje. O vlla, trumbi i thotë kësaj, qaq më s'mundet me duru kjo. Po mirë be nis, të shish be vlla, logjikisht, ne durojna qishit njeri në biznis, qishit njerëzi, e po një gruje që është nana e fëmijëve tonë, s'muna me duru. Që këtë së kam të kapshme? Unë e thirra me kajt një dert, një sen të këshit çka i të më thonë. Po mirë be nis, ato janë nanat e fëmijëve tonë. Ato i kanë pru në jetë. Para me në çdo sabah kur qohë, kur i sheh fëmijët, kënaqet shpirti be. Ato i kanë pru në jetë, ato mu, ashtë jam mu përla me ato. Mirë be Dulle, çka po thu me bo pra sipas te? Shumë lehtë be nis, shumë e thjeshtë. Del çarshi, ose dikun, i qi një dhurat më të mirë. Edhe shkon te shpia, edhe i thu, t'ja bash menon që nuk kum dal me të lanë fija, dola pak e heka nervozën, po është diçka të mirë, edhe thuhet te shpia. Pa a ka dhurat më të mirë se ti? S'ka, thotë që, ta kum ble. Pak e gëzon me fjalë të mira. Si e mirë, be ti, valla po që të më bo, o du. Kur gjove nis, hec, hec, hec më së pak, nga edhe, ma mirë ka me dalë. Hecën, sa do të që të valla? O, hec, hec, unë hec, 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 lirisht. Jo, veç kaj të folti. Ama të shpite kur Jo, shkova, shkova, unë po, jo, unë sot. Ma e me qëta. Hajde, hajde, Allah shpërbleftë. Amin, hajde. Ai është ai. Hajde, pse u ktheve? Për qef. Që për qef? Kallzomaj, pse u ktheve? Për qef u ktheva në shpi teme te gruja eme u ktheva. Pse? Tja, bash menove pash një zot se unë edhe dole edhe për mos m'u kthy a? Bash ata e menove? Jo, veç e di që i vendos edhe nuk t'intereson kërkush që ata po thonë. Ah, sa për vendosshmëri ajo më varet se ku se unë për nervozat e tuja mi lanë fëmijt edhe me dalë prej shpijes, po s'mi ka pi besora ment mu. Për çka nervoz? Keve nervoz? E ku ke pra? Ku ke dhe pse u ktheve? Dola me t'lanë mu qetësu edhe une prej asaj situate mu largu, a po don me dit? Jom shku, si djali i mirë, në çarshi, dyqan për dyqani, lyp, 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 kërkun be dhuratë s'kish për ty. Kërkun hiç s'kish dhuratë. Nervoz, apo? Ma dim pse s'kisht. Krejt i kom hec. Diçka dhuratë ma të bukur se ti me të përshtat për shembull, s'kisht. Kum kthy për s'dyti apet. Lyp, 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 derisa dikun. Pak a shumë edhe atë, jo, jo. Për shembull, një orë. Kjo s'është e mirë, po ti me këtë bukurin tane, edhe kësaj pakës, je e bukuri, e të kuptu. Maje, e gëzofsh, edhe një unaz dukatit, edhe kjo këshir. Ai tha, hej, a di be çka bojnë mas asaj unazës, kjo është modeli ma i ri, s'di çka. O, thash, sot ma bo be qefin, se s'kesh ma të mirë. Ama ti, kur ti kombinojsh të dyja këto, mundesh me i dhonë edhe këtinve pak jeshi. A të kuptu? Hmm, e gëzofsh. A pe sheh? Këshyre sa e mirë më doket ti, nalo? Këshyre sa e mirë më doket. Këshyre. Ja, Ama ti e jeshe, pasha zotin ti e jeshove? Ti mu don me ma plas barkën, do me ma plas. Amo, ma bën hallall, bre, se pasha zotin edhe unë e ka njerë po buna nervoz, shto, bile sot e kom tepru. Pse bëj të më lyp hallallëk? Po na burat ndoshta 363 dit e teprojna ndoshta edhe për një dit, po si mos me dëru grujna, ani hallall. Kat me kat hallall, kat me kat. Sa ti je gjallë, more çka je tu fol ti? Ky projekt sponsorizohet nga.